për të mbajtur omazhe për viktimën. E fakt ajo që ka vjen syrë se vetëm dy persona. Ne bëmë një thirrje për bërë omazhe për largimin e padrejt nga Ida Teglit, cili u vra dhe tregoi se për gjithë ne jeta shumë e pasigurt në këtë vend. Sot ishte Egli, nesër mund të jemi unë, mund të jesh ti, mund të jetë kushdo. Dhe prandaj ne besojmë se duhet të kemi një omazh, duhet të kemi edhe një thirrje për drejtësi, duhet të bëhemi të gjithë bashkë për të kujtuar se jeta duhet mbrojtur. Dhe këtë thirrje dëtohet mbi të gjitha institucioneve që kanë për detyrë të na mbrojnë jetën, sepse ne kërkojmë siguri nga ta. Kërkojmë siguri që jeta jonë do mbrohet. E vjen keq që nga mos reagimi qytetar? Po, beso se të gjithë qytetarët e kanë dhirë bënda vetës e tyre dhimbjen që një prind la pas bashortën e dy fëmijë të vegjël. Mbas se sot nuk ka qenë organizimi mjaftueshëm sepse thirrja ka qenë kohë të shkurtër, por jam i sigurt që gjithë ne reflektojmë, gjithë ne qytetarët reflektojmë për të që ndodhi dhe kërkojmë drejtësi, kërkojmë siguri për jetën tonë.